Kjo është bima 4.000 e vjetër, që pastron stomakun tuaj dhe përshpejton humbje në pesh. Kopra është një bimë e rëndësishme për organizmin e njeriut. Kjo recetë mira vjeçare është gjetur në disa libra të lashtë dhe ja ku po e sjellim për ju. Çaj nga kopra. 4 lugë fara të koprës, i shtoni në 1 litër ujë të vluar, më pas i zjeni edhe për 15 minuta. Hiqeni nga zjarri dhe mbuloheni dhe lijeni aty të ri për 15 minuta në qetësi. Më pas çajin përdoreni. Çaji nga kopra përmirëson punën e metabolizmit, sekreton lëngjet dhe helmet, po ashtu përmirëson lëvizjen e zorve. Ul ndjeshëm ndjenjën e uris, shëron kapsllëkun dhe fryrjet.